Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Se që nuk u a thonë, ja qëfar mund të shërojë nëse hanë një qepë gjdo ditë. Qepët mund të heqin helmet e grumbulluara nga trupi, që zakonisht këto helme do të shkaktoj në shumë së mundjet. Zbuloni për përse qepët duhet tjene pjesë për bërëse e me zëve tuaja të përdiqme. Duke konsumuar qepët, do të parandaloni edhe droçkat në gjakë. Bashkë me flavonoidet, qepët janë të pasura edhe me kuercetin, një antikoagulant i shkëlqyër. Kjo element e kulibron edhe kolesterolin, lufton inflamacionin, është antioksidues, ndihmonë luftimin alergjive, forcon zemrën, mbron sistemin tuaj të tretjes. Qepët ka në veti të mira, pasi do të reduktojnë në kolesterolin e keqë. Si që e kemi përmëndu dhe e me herët, kuercetina jo vetëm që parandalon droçka në gjak, por gjithashtu do të e ekulibroj edhe kolesterolin. është të dëshmuar se reduktoj kolesterolin e keqë, dhe i sa ndihmon trupin të prodhoj rritjen e kolesterolit të mirë, por ashtu antioksidantet e saj ofrojnë ndihmë kur bëhet fjala për kujdesin dhe i zemrë suaj parandalon edhe rritjen e problemeve të organizmit. Antioksidantët që qepa e përmban me shumic, kanë efektet të mira mbrojtëse që njihen se ndihmojnë në luftimin e sëmundjeve. Shumica antioksidantëve që kjo perime e shkëllqyër përmban, janë në gjëndje të parandalojnë në rritje në sëmundjeve dhe qelizave të dë dëmshme. Egzistoj në disa studime që dëshmojnë se qepët, e ulin reziku në prekes nga lujet të ndryshme të sëmundjeve, përfshirë këtu ato të zorës të trashë, të stomakut, të prostatës dhe gjithashtu atyre të shëndetit. Qepët përmirsoj në gjumin dhe disponimin. Qepët janë të pasur me acid folik, një komponenti rëndësishëm që ndihmon në rritjen e qarkullimit të gjakut në trup, duke dërguar oksigen dhe nutriendet të rëndësishëm, dihmonin në prodhimin e serotoninës dhe dopaminës në trup. Këta janë hormonet të lumëturis që ofrojnë në disponim më të mirë. Mështesin lëkurën e shëndechme dhe shëndetin e flokve. Të gjitha vitamina C që ndihmon trupin në riprodhimin e më shumë kolageni. Kjo është një komponent kyç në rigjenerimin e qelizave, elasticiteti dhe hidratimi, duke bërë lëkurën më të butë dhe më rezatuese. Si kurse kjo nuk mund të mjafton të kolageni po ashtu është i dobishëm edhe për flokët duke i bërë të fort, të trashë dhe me plot shkelqi. Ato do të, të ndihmojnë eliminimin e toksinave. Përmbajtje e qepës me aminoacide ndihmojnë trupin të heqë toksinat. Të aminoacide ndihmojnë në largimin e metaleve të rënda nga trupi, për mes mëlqis. Kër në mëlqi grumbullohen helme, kjo dërgonë drejt edhe sinjalet për së mundje që mund të shmangin duke konsumuar ushqime detoksifikuese në menunën të uaj qepët janë nga këto ushqime më të mira të cilat duhet i konsumoni. Qepët dhe hudra janë në elementet kryesor të kuzhinës, shumica e gatimeve ka në nevoj për qep dhe gjithashtu. Mund të ndihmoj edhe për një shie më të mirë. Qepët jo vetëm që janë me aromët të shkëlqyeshme, por gjithashtu janë të shëndechme. Në këtë video do ju të regojmë në disa nga përfitimet më të mira të përdorimit të qepës dhe përse ekspertët këshidojnë në përdorimin e sajtë të vazhduesha. Qepët përmbajnë minerale shumë të rëndësishme për organizmin e njeriut. Ato përmirëson edhe tretjen. Ne përferojmë më shumë të mendojmë për bakterjet, ajo që bën edhe të sëmuren i me lehte, por jo gjithmonë, ne gjithashtu kemi një shans të madhë që bakterjet që etojnë në brinda trupit të mbajnë lartë nga shëndetit. Qepët përmbajnë fiber probiotike, të cilat janë të mira për zorët tuaja. Ato mbajnë të shëndesh florën e zorëve dhe regullojnë nivelin e bakterjeve në trupin tuaj. Qepët përmbajnë gjithashtu një substancë që stimulon rritjen e një elementi, një bakteri që largon edhe dëmtimet e zorës. Qepa ka efektet të mira edhe në shëndetin e zemrës uaj, prandaj nuk duhet të arrojë të mos konsumohet. E pasur me disa substanca, qepa ka efekte të mira edhe në gjakun të uaj. Këto studime kanë të reguar se konsumimi qepës regullisht zvogëlon edhe në piksjen e gjakut, përveç kësaj pa që nuk ka kolesterol në qepë që mund të shkakton të shumë dëma. Pra është të shumë mirë që të ashtoni qepën në djeta të uaja ushqimore, kjo përshkak edhe të vlerave të pranishme që ajoj përmban në shumic, si dhe në rritjen e dukshme të organizmit qepën mund të shtoni edhe në shijet të ndryshme të gatimeve tuaja. Gjithashtu, qepa mund të ofroj edhe shumë benefitet të tjera në rritjen dhe në furcimin e shëndetit të zemrës, por nuk mbarojlo me kaqë benefitet që qepa ka në shëndetin e njeriu. Një prej tyre është edhe përdorimet që mund të ndihmojnë kundër sheqerit të lartë në tru. Studimet kanë zbuluar se nivellet të lartë të sheqerit mund të ulen djeshëm me përdorimin e qepës shkencëtarët mendojnë se squfuri që gjendet e qepa e bën prodhimin e insulinës që të rritet, gjë që ul nivelin e sheqerit në gjak. Studimi është ende në përfundim e sipër, por benefitet që ka treguar qepa rrit edhe shëndetin tuaj të, të përgjithshëm. Pasi pa dëgjoni këtë video, do ju ftoj ja të bëni like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen edhe miqë të të uaj pavarësisht aromës dhe lotëve që shkaktojnë. Qepa është një nga ushqimet më të vlerësuara në botë. Qepa është po ai që mirë për shëndetin e njerëzit, sa ndoshta me patjetër duhet të themi se qepa do të mbajë në larg edhe mjekun nga shëndeti juaj. Qepot janë të dobishme kundër sëmundjeve dhe bakterieve, madje mbrojnë organizmin nga dëmet e shkaktuara në qelizat. Kurat me bazë qepe mund të duken të çuditshme, por funksionojnë me të vërtet nëse i përdojni si duhet. Kur ftoheni, mjafton të varën e një qepë prën shtratit. Zgjith në një qese rrete, fut një qepë në të dhe varën e sa më prën shtratit. Aroma e qepës do të mbushë dhomën të dhomën tuaj dhe do të qliroj edhe hundët dhe fytin e blokuar. Qepët nuk duhet të qërohen sepse flavonoidet ndodhen pikërisht në stresën e jasht me të sajt. Kur të zgjojeni në mëngjes do habi të habiteni me frymëmarrjen pa probleme që vjen si pasojë e përdorimit të çepës. Çepa mund të përdoret edhe kundër gjakderdhjes nga hundët. Nëse ju del gjak nga hundët, vendosni një copë çepën në, në hund. Çepa do të ndaloj gjakderdhjen në mënyrë të menjëhershme. Çepa mund të përdoret edhe për të sjellë gjumin. Ajo mund ta kujrojë pa gjumsin. Prisni një çepë në dysh dhe nuhasni pesë deri në 10 herë përpara se të shkoni për të fjetur. Për rezultate më të mira e vendosë një qepë në një gotë pranë shtratit dhe dhe ju zere gjumi me një herë. Qepa mund të përdoret kundër më shkonjave. Prisni një qepë në gjusëm dhe vendosin një një në njëjë në të mbushur me ujë. Vendosin një edhe në pranë vendit të punës ose pranë vendit të ndjenjës dhe insektet du të largohen me patjetër nga ju. Një alternativë me e thjeshtë është të lueni lëkurën e pizkuar nga insektet me lëngune qepës që pa mund të përdoret edhe kundur njollave të moshës. Ajo eliminon njollat të erta në lëkur sepse përmanë sulfur dhe acide që shërbejnë si eksofilan. Pris një një qep të kuqë dhe me të fërkoni njollat të lëkurës, fityrën e shpëlani pas 15 minutës. Përdore një dyherë në ditë dhe do të vini re zhduken e njollave. Qaj i qepës do të zbuz fytin e lënduar dhe do të largohi dhimbje dhe ti. Përdore një edhe lëkurën e jashtë me të qepus, duke e zjera të në uj. Pas i uj të kjetë të marë në gjurën e lëkurës të qepës, e iqë nga zjari, e linje të ftohet dhe e pini. Pas një ore nuk do të, të keni më dhimbje. Qepa mund të përdoret edhe kundër dhimbjeve të ciklit. Qepët zbusin dhimbje të cilat mund të shkaktojnë të efemrat. Ekspertet rekomandojnë në konsumimin e qepës të freskët 5 dit për para njësjes të ciklit që të keni më pak dhimbje. Gjithashtu, mund të përdoren edhe kundur pizkimit të bletës. Nëse bletët ose grerëzat ju ka në vënën në shënjester, atere përdore një lëngu në qepës për dhimbje që du të shduke më pëthuajse me njerë. Qepët përmirsojnë humorit dhe shëndetin mendor. Sulfurit e qepa kombinohet me proteinat të sistemi dhe stimulon prodhimet e acideve dhe aminoacideve në trurin e njeriut. Për andaj edhe shumë ekspertë këshiloj në përdorimin e qepës një alternativë të mirë për rritjen e funksioneve trupore. Por bëni kujdes gjithmonë me përdorimin e ekstrakteve të qepës në mënyrë të gabuar pasi mund të ndikoj negativisht në qështje tuaja shëndecore. Pasi ta adyqonit këtë video, du juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miq të duk.